Jemi rikthyer pas marketingit këtu në spektaklin tuaj në Odeon. Për çdo javë kemi thënë se në sheshin e fjalës së mirës e këngës së bukur frekuentojnë emrat nga më të njohurit e botës shqiptare, njerëz me përvoja, njerëz që në kurrizin e tyre mbartin një bagazh, një piramidë krijuese, dhe sonte kemi një të atill, bile multiperformant, një që është thjesht për mua nderi I kombit, profesor doktor Osman Sejfiyev. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si të kam, profesor? Bash mirë. Profesori im, edhe idoli I krejt asaj armate studentësh në vitet e 80-ta, kur absolutisht e tyri më sot, vazhdoje të na ligjeroje, e mësoje, bash qashtu qysh duhet. Sa bukur që të kam sonte, mirë se erdhe dhe njëherë. A bash qashtu ashtu? Për zotin, profesor, bash qashtu. Për besoj. Kirurg I maksilo faciales, ju prezentova vërtet njëri ndër shtyllat kombëtare, jo vetëm në maksilofaciale e në kirurgji, po edhe në shëndetësinë, kështu mbarë shqiptare. Profesor, gjimnazin e kreve në Deçana në Pej? Jo, kom lind në Glogjan e ma në Pej më shkollu. A, je lind në Glogjan, në Glogjan në legendare? Po, në Glogjan... Po, me kanari. A vetëm mas këtyre... Jo. Kësa I lavdisë luftës, apo edhe më herë? Po, okay, kërë ja ka shtu dashunin te më respektin dhe ati venit, kërë veç ja ka rritë. Lavdia luftës. Po. Kurse më herët e... Po, a I fshatë është prej dy lagjeve, nëse këni pashtë, lagja e për me ose bregut, Gjokaj, kurse poshtë të gjona. Jemi atë tarun prej Pukës, fshati I balë, lagja Munqaj. Puka, mi gjeni ka ligjeru aty, me bicikletë, thonë që ka ngërë të tuberkulozë. Rake puk. Po, me gjenin e kem përjetu si po të mirimit, po në nëse gjana kom gjetë përshamë për zinë, matë mirë ka kushtuaj Greta Garbo, zia keni ledzu, kërë ka pa filmin e kare ka përshafja së tërkët. Pu kam liv, a mi fanë që fëshin I fort, I qëndërushën si magare se gëmari I pukës. Kështë kumë të një herë atje, për nga e keni thjeshtë rënjen? Po, e ke kërku rënjen? Po se më shkuhet ashtë të rgoj. Që të tesha që i kom vërat për I pukjonve. Dhe më nisha ligjërat në Tiran, të kaluhe pa ishin liru, do tesha të mire italiane, shkua bilbjën një pahë, pa është puka. Vita një shqitë se fash, ka kaluhe kjo me pukën, pa përdejmin nga puka. Pashtë unë jam I të rgova, I përësita, I pagova, dëshmitar është për Saradilje, Agron Bitisi, kur shkuhet njësër dy parë. Pashtë unë këm pagunjo, fa jo baba, Nika, kërës që më shku më taku, e pa ta përmëtu se mirë mirë adini këmë dasë më shku, pa e ndrejetë. E pitë, fa, jo baba ka thonë, një ka pagu, po më një po alinë që është I rrë e stonë. Se I rrë e stonë! Që të tjeshe e këmë vetë më bërë. E fillore në ke kryo aty? 4 vjetë e gjysë më dasë në Glogjana, tërës ka pasë, ka qëndimin më saj këmë anë pej, në lagën Jarina, tash këmë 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 Jarinës përkë ka qendra pe kërë qyteti pes, një jardën mes qytetit, në mënë kërinin pe është ajë bunkeri I famshem, aty e kam shpinë. Tërë mësusat I kom të mirë, për mësusin e parë më sëmpyte, kom pasë Hamza Begollin, agjen e Faruk Begollit. Agjen e Faruk Begollit. Se babën e Faruk Begollit e kanë vra 45-ën. Familje të diturish. Edhe më mendë, e? E kom ndëgju, se atër së kom... Jo, amësusin të në? Absolutisht. Pse e majnë mendë se së mëshe më shku pa I bërë 7 vjetë në shkollë, o kërë një parë kufizimi I pështetë atër. Po, I kom pasë dy shokë shumë të mirë, Adnan Bashën, një pi Shaban Bashës, luftari I Spanjës, Besim Agusholin, djali I Halil Agusholit, normalin që ka kry në Elbasan, priti I kom ndëgju gjesh fishtën, me atë këm shëftë, Ata ishin, e ta I rëgjikollin që ishin një vjetë matë vjetër. Hamza I fatë babës, gëdjen Osmani, 6 mujë kom shku pa regjistru. Ti të bëjt 7? Jo, 6, si bëjt shapo, e në gjetim njën me, e një gjahë ma ka hek, kom shku me të majten, pa atër ishte në komunizde me ndalu me shku me të majten, në karreje pa alash. A ke shku me të majten? Po. Futbol halalu me të smajten, për që ta më amka. Halamu I më shkru me të smajten, në operacion për nëj mundin më pëjtë me dy durët njësa. Me të dyja. Po, vepraj. Kështu është, do mënë shkolla së filore. E në pas gjimnazin P, e? Gjimnazin, po, gjimnazin matë mirë. Ta shë ka emnin
gjimnazi Bedripejonit. Një gjimnaz fantastik, 19 vetë kemi qenë klasë. A kemi qenë të mirë? Po, se kemi pas Jusuf Gërvalën klasë. A Jusuf Gërvalën. E jashtë zakonshme. Edhe shkove në mjekësi në Beograd. Në stomatologi. Ma në stomatologi. Në vërtet... Në cilin vetë, profesor? Kështu. Kërë kryva 66-ën, gjimnazin, s'kisha lekë më në shku në studime, vendosa një vjetë me pauzu më po më shku mësus. Pasi se baba jam ka qenë mësus... Edhe shkove? Që, vazhdojnë. Së qako ka fështirë në zanë si me pëjtë presorit. Tu i ke mbru rolet. Ma ka pru zotja dhe mu një dita. Kështu, baba im ka themelu shkolla në Rastovic, në Babaloq, në Dërnët Sklines, mushtitisht dhe Budakov, kërë në tullë. Me ka bo atë punë për qamëllë në Babaloq, ka qenë gjami, kërë falim ata, e ka bo shkollë. Ka qenë, aja ka pas të kryme, mas pari me dresen, o kualifiku më shkup me dresen në Karl Aleksandrit, në Shkup. Në Shkup. Po ku ka kryi Drizajetri, Reshare, shumë. Por e lufta e ndronë qëndrimin, kur Ernest Kulici ma bjen mësë mësus, a e këfen mësus. E këfen mësusin. Pra ndër shkoha ku ka shërbi baba e im, do mësusa shumë mirë në pretën, po të natën lushin letra, kafe, cigareve, ka pakuj tegër. Pashë që si zbën aty, e o kjo është babë dhe më shku në sudime, në përkraj, nana u frigu për shka klegve, e partë e para mi ka onë babaj dërbishë rëzhajës, më shku në studime. Parët e para? Po. Hua e kurs mi ka marë. Babaj dërbishë rëzhajës, rektorit parë të Universitetit të Prishtinës. Po, shok. Universitetit Tani Hasan Prishtinës. I ka marë hua. E kurs. Të pasë e pasë e përgjare. E dhe, shkua në Sarajevë, se ishim shelë rrugët, më qajtë Hill Përleshi. Baba. Hill Përleshi o vlavi ndu Përleshit një uptë. Ndu Përleshit? Po. Ai një zotni... Herojt kontarë. Po. Ai një zotni i madhë, shqitore në lullë matë marë... Ndështë a ki qenë Sarajevë, Begova Gjamia. Jo s'kam qenë asë një herë. Po. Ashtë dhe me një fënë Begova Gjamia, Gjamia Begova, ta kryesora që shifet, një njerë që shetë lullë, bëti mirë si lullë. Po, po. Provej me më registru, fa Osman, dhe të registruam, si vjetë po do të qojnë veterin, fa është mirë, bona, e vjetin tjetër... Që shkove të Sarajevë? Po, se u vonova, të torë, shkove një mujë dymë, sos, së vëzë... A ishe i vonuar, a, do më thonë, nuk iku viti, realisht. Po, e këmë po një transformim, pritë brendzantës, ma zi se unë në provim je bo. Dhe, fa do të regjistrojmë këtu, janë isa mirë. Jënë dy provime, 13 janarë, 67, këqëni natë e premë të ka qeni, i fëshin sërbisht cërni petak, Black Friday. Po, Black Friday. Po, një profesoresh e biologjist, Fea Frank, më janë, zoj, tamon, jevreje, po, ju jeni nga Kosova, po, nuk fa shqiptar, Albanat, fash, da, po, fa i kom këshi, jënë shumë të mirë, e po mëzojnë që jënë një zanë si mirë. Fa shë unë kom respekt për janë një ju pseke një, fa shë kom redu ditarin një Ana Frank, meti. E mura në amëse, mas një muje pata fiziken, pra Hamit Pashtis, një zotë një Hercegovines, po më patë kompleksu një asistent gjatë ushtimeve, mëndë jam e shë 6-7, gjë ushtime këllë këfëshim. E varë, fa kolegë, pëse s'ki mësu të në vitin, fa shë po kom su. Qështu, po, se di s'ka ka ndohë. Shkoj i faqyre hera parë që akmerë është një student të Kosovës. Veqë, ma va? Hamit Pashtit. Veqë! Që kështë... Jo, bre, vë dinami, va, këtu të veqë. Vë dinami. Edhe, shkoj, e zdo, ma zdo përvimo duke me reportu të Bëcahil. Arë Bëcahil qështë të qështë të keshi. Fa poste djali në agjës qaj Bujovic e ka pas shef supi dhe 66 në Ferizaj, që ata s'ka mujtë mi ndëru shqiptartë. Aha, aha. E u kry viti parë, kretë, tash me kalu u qelë një derë, me kalu në Beograd. Po me shku në vitin e dytë, me njëherë, po me kur që mi onë këtu ndryshimet, që i më rina, dhe mënë jem shku me Beograd me 13 të torë, 13 që i sonë nëmër pra bakësus, e kom fri për 4 vjetë, 4 mujë e 3 a, me 7 mars, ditën e mësusit 72 në fakultetit.